Jo, përshëndetje gjithë, mirë se keni ardhur në një tjetër për gaming dhe mirë se keni ardhur përsëri një tjetër në kanalin tonë me EA FC Mobile 26. Jemi, bro, një ditë para eventit më të mirë, bro, si që shkoni të Future me sa pasha dhe unë, The World Game Countdown. Nesër, bro, do dali eventi i FIFA World Cup, i kupës së botës, do me thënë, edhe me zi po e pres, bro. Në qoftë se doni, bro, tani që ka ardhë vera, pushimet verore, të bëj video, të hyj live me këtë event të pa parë, është një ndër eventet më të mira në FC Mobile sipas mendimit tim. Bëni sa më shpejt, bro, subscribe edhe like edhe video dhe pas aty komplet videon të të falenderoj që të gjithëve, bro, për 1.79K subscribers. Kanë disa shorts edhe për 3-4 shorts, bro, ne janë arrit 40 suba. Para 2 ditë ishte 1.75 dhe 1.79. Kështu që, bro, kush ma ka bër, i falenderoj te masë dhe ta bëni sa më shpejt shumë 1.8 e të jemi thjesht 200 subscriber, like under 2K subscribers. Kështu që, bro, normal në këtë video nuk ishte thjesht ça të thoja, do dali kupe botës dhe do doli dhe u TOTY, por në këtë video bësi shkoni aty te club, te jam është ekipi im. Shikoni një numër tjetër, bro, duket nuk është më ai 3 si është 4, do të thënë kemi shkuar 124 overall dhe ka marrë një lojtar të ri, një portier të ri, e osha kur thonë, dhe në qoftë se jeni gati ta shikoni se cili është lojtari i ri që më ka çuar më 124 overall, bëni sa më shumë subscribe, subscribe, subscribe edhe like, bro, video të shumë 80 like sepse ja vlen. Shikoni, bro, ka marr Kobelin 117, kam çuar 122 over, bro. Ky Kobeli është flak, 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 është super fare. Nuk ja keni idenë, bro, ta kesh të portier në ekip është shumë i mirë, është më mirë se besoj është dhe më mirë se ai Courtois që kisha, sepse duket. Shiko, çdo stat se ka 200 përveç fizikalit dhe kikit që dhe fizikalin, bro, po t'ja shikosh mirë mirë, e ka gati 200. Kështu që, bro, jam shumë shumë marrë këtë portiere, bro, shkuam 124 over. Ekipi, bro, është blind. Prisa me blind, mos e çka është blind, edhe vetëm do të heqim Gullitin edhe Le Normandin. Që se e heq këta, bëhet super. Edhe për ju, bro, që më keni komentuar pse s'më një tots, pse nuk më një tots, pse nuk më një tots. Keni shumë të drejtë pse nuk më një tots, arsyeja nuk është sepse nuk dua ta heq lojtarin pse ta gjikot, por është marrim Haalandin për shembull. Ose hajtë po marr Kobelin, bro, në fund, sepse po mora do marr Kobelin se sa mund dal plus ja fus FIFA-s bukur, sepse unë Kobelin e kam 117, kurse ky Kobeli është 118. Tani, bro, ja ku i kam 4 lojtarë që duhen 115 plus i kam. 3 që duhen 116 kam 2, por nuk ka problem se e gjej. Tani, bro, 117 e gjej se i kam sharsat. Ta po puna është, bro, tani hajde zëm unë tani e marr 117 dhe sharsat ja gjoj. Po 117, bro, ku ta gjej, se unë edhe në pako, bro, edhe në pako nuk kam fat fare. Kështu që, bro, vetëm për 100 për një mund 117 më nga ky Kobeli pa u marr, që ja kam pa në një video, bro. Një shorts në TikTok, në feed, në kështu në for you page e kam parë, bro, ky Kobeli Max i kish të gjitha sasa 200 plus na diving te fizikali, kështu që nuk ha gol për njeriu me këtë. Kështu që, bro, eventi u TOTY-t nuk më ka pëlqyer dhe ai shumë e bro, se më intereson shumë, më intereson për World Cupin, bro, me zi po pres nesër ditën e njëjtë të dali eventi World Cup, ja ku e keni po se besoni, FIFA World Game do dali nesër edhe për pak, bro, fillon kupe botës. Kështu që nëse doni që unë të hyj live, do të thënë me ju, të bëjmë ndeshje bashkë, sepse shikoni sa friendsa kemi bërë, 57 friendsa kemi 10 vjet. Kush do të hyjmë live? Të kemi dhe eventin e kupës së botës që do kënaqemi, bro. Ja kjo ambulanca më shi trurin pa vaj lesht. Nëse, bro, tani do marrim nesër një lojtar free 116 113. Edhe, bro, masa kemi në një fat, bro, të marrim në një map 120 në një gjë, por nëse. Pak më kohë, bro, po futemi në division rival se kam çuar me 14 tyta, kështu që kush do ta bëj sa më shumë like, subscribe, po nisim loja. Pa i po pres, bro, është ëndra ime ta kem ekipi me yje të lojtar të FIFA World Cupit. Pse? Ky e dini, bro, eventi TOTS çdo një vit. Eventi u TOTS çdo një vit. Eventi Euros çdo 2 vjet, çdo 4 vjet më duket, bro, what? 2028 po. Edhe eventi Euros ta thin do shumë. Kështu që do pres në vitin do pres në 2028 për eventin Euros, dia rastin të me e gjinosh. Kurse tani për në World Cup, prap, bro, do pres në 2030 për eventin tjetër, bro, kështu që Shpresoj të gjithë ti shikoni videot në World Cup që do hedh, bro, se do të video do të plot video, bro, kështu që ti shikoni të gjithë se për 4 vjet nuk më shikoni dot më. Edhe për 4 vjet po e kemi channelin një herë, 8 vjet. Kështu që, bro, bëni sa më shumë like dhe këto video, sepse shkuam me 124 over, gjëja më e rëndësishme dhe që më bën më të lumtur. Hajde, bro. Semenyo. Gullit, ah, Gullit do të eshti, bro. Shiko, ah, bro, një gjë që s'ma ka pëlqyer është që power shot edhe portierat, bro, nuk i kanë bërë të eshti. I kanë dhjerë. E shkoni, bro, e shikon qa. Bro, a mund ta di qa ndodhi aty, po nëse nuk do të bëj nervoz, sepse ne 14 ylla pompa vetë 12, 10 pompa të dëshirë që s'mi intereson shumë. Ja, edhe nëse për shembull sezoni bëhet refresh, më duket se bëhet që fresh dhe, bro, për ju që më keni pyetur. Si ja, bro, e patë që për shembull, ky për shembull tani në kone është siç ishte para 2 javësh, e shtyp full, full normal me kokë, të vente gol. Tani, bro, po ta bësh edhe në kone full me të kuqe me kokë, e çon topin si që çoi ai aty. Kështu që kornet janë bërë shumë bazike për të bërë gol tani, por kush bën gol në kornet di rast. Hajde, Semenyo. Jo, na të shtyp. Edhe, bro, për ju që se dini, kush nuk e di, po them që është Parisi fitoi Champions League-ën, Champions League-ën e dytë. I ka dhe rast. Bro, Parisi. A, Luis Enrique po më gjove mua, hajde tek Reali, bro, se na duash, lëri atë të Parisit mos. Është super trajner, bro, është super super trajner. Dhe Parisi po të vazhdoj kështu merr të tretin një rast. Hajde, Modric, Semenyo. Semenyo, çfarë kalimi aty. Tani bëhet bëj një shutën full e diku e çon topin, kështu që po pasoj. Edhe e bëj gol me Modric. Jo, edhe, shumë, bro, sa let. Do ta kesh taktik, bro. Se shumë po ta bëj në finesse edhe vente, edhe zvente. Ama më para unë kisha të garantuar që me Semenyo jo që vente, po vente tre gole, tre kanç. A, di Foden, mos, bro, mos. Bravo, Gabriel. Qa ndërhyrje ka, bro? Edhe Gabriel bë që e çoi topin në hën të penaltit. Unë, bro, personalisht, për ju që nuk e dini, isha me Parisin, Arsenali nuk e kam qef fare si ekip, s'më pëlqen mënyra se si lozin. Aq e mërzitshme ishte ndeshja se unë e pash live dhe gjithë mbrojtja ata. Hajde, Haaland. Gabriel, ku Gabriel, gjithë me Gabrielin, bro. Kështu që do mundohem, bro, do mundohem të marr një UTOTS. Ama me thënë drejtën nuk dua të harxoj shumë gjëra për UTOTS, dua të marr se do marr goxha diamante, bro, diamante çdo gjë. Dua t'i shpenzoj për kupën e botës që videon e parë nesër ta them OMG më ra Kylian Mbappé LW FIFA World Cup. Se pisha ka se di se sa lojtarë do jenë për të World Cup-i. U, bro, dhe për ju që nuk e dini se do dalë Champions League XL, më duket se pas live tek FIFA që ishte dje, ishin live. Edhe më duket se do dalin lojtarët e Champions League-s, 11 që jam do dali ky Bark, jo Barcola jo. Doué, Dembele, Kvaratskhelia, Gabrieli besoj, Pacho, Safonovi, po besoj do David Raya, nuk e di se nuk e tregojnë ata çe atë live nuk e treguan dje. Po do të shumë vetë, po më mirë se është më mirë thjesht interesuar, kështu që nesër, bro, të më komentoni që të gjithë në këtë video nëse doni të hedh video, ta bëni subscribe ju që doni video edhe like. Sepse nesër, bro, do pëlsasi FIFA, do bet. Të los nesër FIFA, bro, aq sa nuk keni imagjinuar, unë që si kidhe më në shkollë, mbarova shkollën, kështu që do hedh video raket, do hedh video plot. Kështu që unë thjesht ajo do thjesht ta bëni subscribe e të më suportoni. Vjeshtarat, no. Ose Henry. Nëse nuk ka një problem, nuk ka problem. Edhe po na mundi se më intereson shumë, por unë thjesht do të bëhet reset sezoni që të jemi legjendari prap dhe të lozim me nuba. Mos se bëj shaka, bro. Se kur bëhet reset në fillim të bie më të fortë se s'po më bie më ky tani. Hajde, Gullit. A qa pasit ka thënë, bën gafe humb. Penalti e. Bjeri, bravo, Gullit, nuk u dorëzua. Nuk dorëzua, mos. Super ndeshje, bro, super ndeshje, super, super loj. Hajde, bro, ah, po ta të më Foden, ja, bro, Free Fire, ja, një fshara, që më këmë gjithë tjani. Mos, ah, jo, 2-2, bre, pasha zotin, mos. Mos, be. Mo, o, bro, kush Di Marco, a? Shi Di Marco arritë së bë. Shi Di Marco, po ta vjes Di Marco në interestin e mutit. Po që kam inat dhe Interin. Shi jo, bro, për fane Di Mutit e ngëm të golin. Pu, bro. Po normal, po të keq interista në ekip, qa do më? Hajde, bro, jo, 2-3, o Di Marco, mos ta pafsha bëri në Beyond Muti, mos, qa na bëre, o, qa na bëre. Haaland. Hajde, bes, bes, bes. Ke Cancelon që 116, ti je 119 over. Shi, bro, kam ngecur keq, shiko. Mos i Arsenali që në ky legeni. A ta bëjmë Tchouameni, Tchouameni. Ku bosh? Mos, mos, mori counter-attack i dhjeura. Gjigji. Shiko, mund të ishte 3-2 për nëse 2-3 për atë se. Ky mori counter-attack. Sa i shkurtër Di Marco para Salibas. 2-2, asnjë yll nuk na iku, kështu që më bën të gëzohem edhe, bro. Ishte një se fërkojnë kush do dali man of the match, kush Gulliti. Edhe po, Gulliti mendoj edhe unë që do dali man of the match, se e meritonte, se lozi mirë. Ka me ty apo një gjë, kështu që nuk lëvizim, rrim sa ishim. Edhe, bro, mund ta dje 4-0, 125, ti sa jam gëzuar, bro, shi çka ekipi full tot. 1 2 3 4 u tot. Ja, tik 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 tik, ti ja pash, bro, ti ja pash që kishte kope i fuqi 200. Edhe i bra 4 gola. S'to s'ka më ti marrë se të marrën pa hajde. Nuk e di, bro. Mund të thotë si kur të ikte do ishte mirë, domethënë jo ata që janë kopeli mos të ikin ata që do me exchange, po të ikte event. Se tani, bro, do jemi full të ngarkuar me FIFA, po unë po nuk bëj edhe njerëz do bëj nga që do los shumë FIFA ditë natë, ditë natë, ditë natë. Do të FIFA World Cup-i, do jetë edhe Champions League besoj si event, nuk e di po është, po është dhe shumë mirë. Po besoj dhe kështu që, bro. Kush do që të futem live, të komentoj që mos të hedh video shumë. Po, kush do të hedh video shumë, s'ka problem, se një për shef, video më edhe. Ty video në ditë, këtë rastin. Shumë për që ca ekipi ka ky, kish Buffonin në port e pash. Po ka Buffon, a normal të. U, bro, ja ka Lamin Yamali dhe Usman Dembele në tot. Do bëjmë cook, cook, bro, cook, plus Lamin Yamali kontra Di Marco, GG, bro, Di Marco. U bë cook Di Marco. Hajde George Best. Hajde me pas atë Chouameni. Atë Chouameni desha surat. Bravo Di Marco. Oh. Shishi Di Marco, po e mban shumë mirë Lamin Yamali. E offside, e, si s'është offside o arbitër? Ja, bro, kjo që del lart ke mestria, qa është kjo, më pëlqen shumë. Shi, jo, bro, sa më mërzit kur e humbas të pasin. E, që lëvizjesh bën kjo? Ah, mos ka cross. U, ko beri, qa dalje ka bërë. Fort me sa të kish para, bravo. Besi me kokë. Erling Haaland, Semenyo, bosh. Nuk e si, bro, do ta pasoj tek George Besti. Besti tek Semenyo me byth mos. Nuk e bërëm atë keq aty, nuk e di se se goditi fare Semenyo për hajde. Bravo, Le Normand, Le Normandi, bro, what? Shi që jam e bërë me namus kjo. Me di një vetë pasaj mos. Hajde, apo Best e ke 210 pace. Best, George Best. Semenyo, bëj një kthes. Semenyo është mbuluar, Semenyo. Semenyo qa bën aty mos. Si si shesh, bro, si si shesh. Çfarë fëmije, çfarë kalama mund të jetë 10 vjeçar. Disa do t'ja bin gol kanitet, të një se më moqin shush. Lamin Yamal, ama ky Lamin Yamal e shën atë që në kohë është për të vrapuar më shpejt dhe po iku ai, bro. Di Marco ati i pi lëngun, jo ta kapi. Ja në atë moment i pi lëngun. Oh shit. E zori, haja futa. Ah, tani, bro, të qesha në po se kam atë emoji. Këtë mund të një qash në FIFA. Hajde Marco, kemi pas Semenyo. Ka fun. Ja, të djesha fizikalin e ka fu se për të kisha kaluar. Prit. Okej. Ndeshje interesante, bro, ndeshje interesante, pa asnjë risk godet një në port aman taman. Bravo di Modric. Para, para, bro. Hajde. Ore Haaland, sa invalid që je, o Haaland. Bukur Best, Best, paso. Oh, Best, sa i, bro, ky Besti, po vazhdoj kështu e ish fare 10. 10, 124, ikon. E do të kështu. Më kur mra Besti thash, do i dëgjoj të tërë. Nejse, bro, nuk ka problem, nuk ka problem, 0-0 jemi përsëri. Edhe njerëz do ju rikujtoja, bro, ta bëni like, subscribe, pse ja vlen, bro. Ja vlen se kemi shkuar 124 overall. Okej, Lamin Yamal. Bravo Semenyo, a lesht, lesht Semenyo, lesht. Okej, mbrojtja bosh, do të dali të që të kapi kafun. Edhe jem, jo, bravo, oh, Loriente. Qa po bën, mishe ka, oh, bro, ishe. What? Mishe ishte, Kobeli mishe kapi aty se. Loriente kapi topin e futi prapë në port. Për një Yamalin, ajtë këtë në bërë Dembelena, Yamalina, bravo Chouameni, s'ka me Chouameni, se ju ref Chouameni kap në tacka. Ja bë Besi doli, sa bi Besi, da dhjesi. Ma mama. Ja, ajo thash, ajo thash, nuk është Besi lojtar, ah, bro, po nuk e bëri të në është varilesh Besi. Ja, s'kam fjalë për zotin, po më ranë një reda po dy mi të kebra do ta hiq fare Besin. S'mi intereson. Hajt Krossi, Haaland, Buffoni mutit. Kape. Haaland, Rafi Shata, as Saliban e nënës. Okej, bërini, brëja, brëja, brëja. O, RB, ku është right back, pse do të dali Gabrieli nga CB-ja? E la bosh një ha gol, bro, shi qa bin ta left backat, right backat. Ka ber, u qa pritje ka ber. Hajde, fake shot. Po kjo mu, e kalova tjerat. Hajde, përse jemi ndër minutat e fundit tani. Shio, bro, nuk jap do të pasi mirë. Haaland. Bosh, se mos e humb. As nuk e godita, bro. Bro, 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 kjo FIFA, bro, më duket ma po është 10 ta mam fare si se ja 10 fare da pshi. Se po më me nerva shumë. Shi qa kalimi bën nuk është fair, o, bro. Nëse ky s'po bën në ish së shper, po unë nga nervat po e them kot. Haaland. Jo, bro, ky Haaland është kot fare. Ri në vend, s'bën një gjithë sak. Çfarë lëvizje bro ky djevi lasë? Shi dy. Ah, bro, 0-0 është super fitim për mua, se të lozësh me Haalandin dhe me Besin është vari lesht. Po ja nis, bro, si si bën fëmia, nuk është thjesht një person që sa ka bërë një vari lesht. Nise, bro, uroj të pëlqej video minutë më që bëja si se meriton, por Kobeli, se mon Kobeli, Kobeli, Brisu, Brisu. Haalandi! Haalandi, man of the match! Seriozisht e kjo FIFA. Ok, dy barazime ju akoma i kemi 14, bro, kështu që dy barazime 114 over dhe Kobeli që më shpëtoi shumë herë. Kështu që, bro, merr me të gjën këtu prit activities. Ok, plotësuam, i bëjmë gjithë pasa. Ok, kështu që, bro, kujt i ka pëlqyer video të bisa më shumë like dhe subscribe se e meriton kjo video dhe kujt i ka pëlqyer like, subscribe edhe shihemi në ditën e radhës kur do të dalë lojtarët e FIFA World Cup. Peace out.